أجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله نفلندرويم وذبلتين ديهم وذفال كركويم كركويم برا الله عز وجل që të nëmbron prej veprave tona të këqia. Atë që udhën Allahu nuk ka kush e humb, ndërsa atë që e humb Allahu nuk ka kush e udhëzon. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar tjetër me merit përveç Allahut Azza wa Jall, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i ti. Në fillim, e lusim Allahun Azza wa Jall që të na bën të sinqert në fjalë tona, në veprat tona, në thirrjen tonë. E lusim Allahun Azza wa Jall që të na bën pasues të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të kapemi fort për Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të na bashkon në Xhenetul Firdaus ashtu sigur se që nga ka të bu në këtë gjami. Amin. Tema jonë e sotit të ndëruar vëllëzër është shefati i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Në këtë ligjërat do t'i përmendim disa çështje, disa pikë që janë më rëndësi. E para është çka do të thotë shefati. E dyta është shartët apo kushtet e shefatit, dhe treta është shefati madhështor i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse ka kohë do të përmendim se kush do të ndërmjetëson në ditën e gjykimit dhe si ta fitojmë shefatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çon të thot shefat? Shefat do të thot në aspektin gjuhësor do të thot ndërmjetësim. Ndërsa në aspektin e shëriatit shefat do të thot me kërku prej Allahut Azza wa Jall në ditën e gjykimit khajr, dobi për besimtarë. Disa kanë thonë se shefati është duaja e pranume e pejgamberëve, ose duaja e pranume e dietarëve, ose e shahidave, ose e mu'minave, të cilët do të bëjnë shefat në ditën e gjykimit. Duhet ta dim vëzër se Allahu Azza wa Jall këtë umet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam e ka gradu, e ka vlerësu mbi gjithë umetet tjerë me disa gjona që nuk janë dhënë pejgamberëve më përparshëm.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në hadithin e vërtet u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Më janë dhënë 5 gjona. Që këto 5 gjona nuk janë dhënë pejgamberëve para meje. Nusirtu bir ru'b. Jam ndihmu me një frikë që Allahu azza wa jall e fut në zemrën e pabesimtarve me sirë të shëhër. Kur besimtarët përgatiten një muaj për para, për luftë, për gjihad, Allahu azza wa jall frikën e fut në zemrën e pabesimtarve një muaj për para. Kjo është vetëm se për këtë umet. Nusirtu bir ru'b. Allahu Kur'an wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Allahu futi në zemrat e pabesimtarëve ru'b. Ru'b do të thonë frikë. Kjo është një prej veçorive të këtij umeti. Wa uhillat li al-ghanaim. Allahu thot mi ka bo halal, më ka bo halal ganimetin. Plaçkën e luftës. Umetit e përparshme se kanë pas halal plaçkën e luftës. Kur kanë luftu, pas luftës, ka ardhë një zjarën për qëlli edhe e ka marë plashkën e luftës edhe e ka qullarë. Nëse dikush ka vjedhë për plashkës luftës, nuk ka ardhë e zjarën e me e marë. Kjo është për umet tjera. Ndërsa për këtë umet, Allahu Azza wa Jall ne ka bu halal plashkën e luftës. Wa ju'ilat li al-ard masjidan wa tahura. Ma është bën thot toka mu xhami dhe pastërti. Umet e përparshme ka pas patjetër mu fal në për xhamia, në për vend të posaçme. Ndërsa ne ku të nazem namazi, qoft u thar kur jemi në rrugë, qoft ndonjëherë edhe në shtëpi, do të thot ku ta zonë namazin neve, ne kemi këtë mirësi dhe vëshëri, ki umet është i veçum, nësa umet e tjere kanë pasë më bufal pa tjetër në për gjamiat. Vë tahura edhe është pasërti, më thonë të imum, kur s'ka uj, besimtari, merë të imum, pastrohët me të imum. Ose, kur shkonë gjami, nëse falet jashtë, më thonë është sunet më falë me këpus, duke gjatë hecjes, toka t'i pastron këpusat. Pastaj e katërt është, vë otitu shefa'a, më është dhënë mu shefati. Shefati më dështor, vetëm pejgamberit alesram ju ka dhënë. Asë një prej pejgamberëve nuk ka mundësi me ndërmjetësu. Të gjithë, do të thonë, shkojt e tjetëri, pejgamberit alesram do të ndërmjetëson, dhe thot në fund veçoria e pesë është çdo pejgamber që ka ardhur për popullin e vet, ndërsa un kam ardhur për të gjithë umetet. Muhamedi alayhisalam kur ka ardhur për të gjithë umetet. Dhe ne jemi pra umeti Muhamed alayhisalam ndon dy pjesë, ummetu dawa wa ummet istijaba. Ne jemi istijabe, ne jemi përgjigj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa kufart janë umet dawa. Edhe ata janë umet Muhammed alaihi wasallam. Mirë po ata kanë nevojë për davet, mi thirë, mi bo davet. Umet dawa. Ka thonë për Muhammedin alaihi wasallam, çdo jahudi apo krishter i cili dëgjon për mu, për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe vdes, ka me hinë zjarën të gjehenemit. Të gjithë e kanë për obligim me pasu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Qështja tjetër, vëzër. Duhë të adin, vëzër, se Allahu Azza wa Jall në ditën e gjykimit do të gjukon drejt. Dhe askush mos mashtrohet, mos thot se pejgamberi asëm ka me ndërmjetësu, dhe unë të rahatona, unë dhe elhamdila musliman, pejgamberi alesram ka me ndërmjetësu për mu. Askush mos mashtrohet mas shefatit dhe pejgamberit alayhisalam dhe t'i lën veprat e mira. Sepse Allahu Azza wa Jall është i drejt dhe në ditën e gjykimit do të gjykon me drejtsin e ti. Thot Allah në Kur'an, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرَ يَرَى. Kush bën një vepër të vogël, të mirë, sa grimë, sa atomit, atë do t'a shef.
Nëse e ke dhënë dikujt ndonjë hurr, një buzëqeshje, një selam ja ke dhënë vllavit tënd, do ta shefsh, do ta shofsh në ditën e gjykimit. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Dhe kush e bën një vepër të keqe sa grinca atomit, edhe at do ta shef. Atje do të gjykon drejtësia e Allahut Azza wa Jall. Ndërmjetësimi i ka vëzër, apo shefati i ka tre shorte. Shorti i parë është Allahu Azza wa Jall duhet të jepë leje për të ndërmjetësu për dikant. Leja e Allahut Azza wa Jall. Allahu dhran, men dhe ledhi jeshfe'u indahu illa bi idhni. A ka mundësi dikush të ndërmjetësu përveç se me lejen e Allahut Azza wa Jall? Disa grupacione të devijuara kërkën shefatin për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe thon shefa'a ya rasulullah. Ndërmjetëso o i dërguari i Allahut. Kjo është shirk. Muhamedi alaihi salam nuk ndëgjon. Shefatin duhet me kërku prej Allahut azza wa jall. Argument në ditën e gjykimit besimtarët të cilët e kanë ndjek rrugën e pejgamberit alaihi salam, pasues të pejgamberit alaihi salam, në menhexhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në rrugën e pejgamberit do të shkojnë te pejgamberi alaihi salam kanë vepi prej dorës të ndershme të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi alaihi salam kam i dallu disa prej umetit, të cilët kanë fal namaz, kanë marr abdest, prej shenjave të abdestit, dhe do të thotë, ja Rab, umeti, umeti, pse së në afro ato marit pin uj? O Zot, umeti im, së po mund më afru? Do të thotë, Allahu, o pejgamber, ti nuk e din se çka kanë vepru ata mas vdekjes tënde. Ti nuk e din. Ata thonë, pejgamber, ja lesam e din, e ndëgjon. Pra ndaj ka këmë shefat për pejgamberin e sa. Allahu ka më thonë ti nuk e di në pejgamber ato çka kanë bërë mas dekës tonë. Çfarë shpikë kanë bërë, çfarë risi, çfarë bidate ata kanë bërë. Pejgamberi sa kanë u idhru ato, jo më ndërmjet super ata. Ka më thonë suhkan, suhkan. Qofsh i largë meje, qofsh i largë meje. Pra Allahu azza wa jall duhet më dhon leje. E dini rastin kur vdiç Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Omeri radiallahu anhu tha, kushto se ka vdekë Muhamedi a.s. do t'ja prej kokën. S'ka vdekë Muhamedi a.s. Sën ka besu. Del Ebu Bekri basi që e shikon për nga minë sallallahu a.s. edhe thot, men kane ja abudu Muhammeden, fe inne Muhammeden khatmat. Kushe ka adhuru Muhamedi sallallahu a.s. Muhamedi sallallahu a.s. ka vdekë. O men kane ja abudu Allah, fa inna Allah hayyun la yamut. Kush e ka adhuru Allahun, Allahu është gjall, ai nuk vdes. Shefati vëzër kërkohet prej Allahut, edhe Allahu kujt i jap leje, vetëm ai do të ndërmjetëson dhe për atë do të ndërmjetësohet. Shorti i dytë të ndërruar vëzër është duhet që Allahu të jetë i kënaqur me personin. Allahu dhran wala yashfa'una illa limen irtada. Askush nuk ndërmjetëson përveç se me atë që Allahu është i kënaqur. Dhe shorti i tretë është kusht që të vdes me tauhid. Mos të vdes me shirk. Mos të bëj shirk Allahut azza wa jall, të vdes me tauhid. I pastër tauhid. Ndoshta ka pasur mëkate, ka pasur gjunohe, mirë më ka ra, ka vdek, do thonë ka vdek me tauhid. Kjo është shorti i tretë. Për të pranu, do në thonën shefatin, ndërmjetësimi. Argument është për këtë fjallë Allahot, Azza wa Jall, në suratën Taha, audhu billahi misrajim. Jo me idhin la tenfe'u shefa'atu illa man adhina lehur rahman. Në atë dit, nuk bën dobi shefati, përveç se për të cilin të jope leje Rahmani, mëshiruesi. Wa radhiya lahu qawlan ya'lamu ma bayna aydihim. Dhe Allahu me atë që është i kënaqur,
Allahu Azza wa Jall e din se çka ka para njerëzive. Wa ma khalfahum wa la yuhituna bi ilma. Allahu e din se çka më ndodh njerëzive. Dhe askush nuk e din se çka më ndodh nesër. Wa anatil wujuhul hayyul qayyum. Të gjithë fytyrat në ditën e gjykimit do t'i nënshtrohen Allahut i gjallë dhe i përhershmi. Wa qad khaba man hamala dhulma. Ka dështu ai i cili ka bart mëkate, ka bart zullum, padrejsi. Ka më dështu në ditën e gjykimit ai i cili ka bërë zullum. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minu fala yakhaf. Dhe kush bën për ju e punë të mira duke qenë besimtar, fala yakhaf. Nuk friksohet. Fala yakhafu dhulma wa la hadma. Nuk friksohet për padrejsisë dhe nuk friksohet se veprat e tij kanë mëshkuhuç. Kanë u paksuar veprat. Kjo është argument se vetëm se Allahu Azza wa Jall kujt jape leje dhe me atë që është Allahu i kënaqt, për atë do të ndërmjetësohet. Ndërsa pejgamberi alayhis salam ka thonë në hadith, argument për hadithin është e ka pyet Ebu Hurere radiallahu anhu, ka thonë ja Rasulullah, men as'adu nasi bi shafa'atika yawm al-qiyamah, cili do të gëzon shefatin tënë o i dërguar i Allahut në ditën e gjykimit. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, as'adu an-nasi bi shafa'ati yawm al-qiyamah man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi. Njeriu më i lumtur me shefatin tim në ditën e gjykimit është ai i cili thot la ilaha illa Allah sinqerisht me zemër. Jo, fjala Allah la ilaha illa Allah i ka kushtet e veta. Nuk mjafton vetëm me thonë, por duhet me i praktikue kushtet e fjales La ilaha illa Allah. Pse Allahu Azza wa Jall e ka lënë shefaten? Kur e dim se është me lejen e Allahut, kur e dim se Allahut duhet jetë i kënaqshëm personin që të ndërmjetësoj për nga mesë sallallahu alaihi wasallam. Pse? Djetarët i kanë përmend disa arsye. E para është për të tregu vlerën dhe pozitën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e ka tek Allahu azza wa jall. Për t'ju tregu atyreve të cilët kanë ofendu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e kanë nënçmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kanë thonë se ai është magjistar, kanë thonë se ai është sihirbaz, kanë vizatu karikatura të ndryshme për ta nënçmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahu Azza wa Jall ka me ngrit lart Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe i njëjti do të ndërmjetëson edhe për kufart. Sepse pa ndërmjetësimin e Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe kufart do të qëndrojnë në djersa 50000 vjet. Muhammedi alaihi salam do të ndërmjetëson që të fillon llogaria. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu waladi adam yawm al-qiyama, un jam njeriu më i zgjedhur i bijve të Ademit në ditën e gjykimit. Wala fakhr, edhe nuk po krenona, po kjo është realitet. Allahu më ka ngrit. Wa ana awwalu man tashaqqa anhu al-qabr, vari i pari, vari jam do të çelët i pari. Wa ana awwalu shafi wa awwalu mushaffa, dhe un jam i pari i cili do të ndërmjetësoj në ditën e gjykimit. Çka po i ditë vëllazër? Se Allahu Azza wa Jall ka lënë shefatin, është shefati është një dua që Allahu Azza wa Jall ja ka dhënë çdo pejgamberit. Se cili pejgamber që ka ardhur e ka pasur një dua të pranueme prej Allahut Azza wa Jall. Të gjithë pejgamberët e kanë shfrytzuar dunjë. Vetëm Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka pasur dërtin tonë. Vetëm pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ummeti, ummeti, o Zot, ummeti im. E ka pas hallin e ummetit dhe e ka lënë duan në ditën e gjykimit, kur ummeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë më zor,
atëher umeti, atëher Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka më ndërmjetësu për umetin e vet. Ka arë një rritë për nga me sallallahu alaihi wasallam në hadithin e vërtet që e transmeton Imam Ahmedi, edhe fa. Ja Rasulallah, oj dërguari Allahut, pse nuk e lutë Allahun azza wa jall, sigur se që e ka lutë Sulejmani alaihi wasallam, e të kesh një sundim, sigur se që sundimi Sulejmanit alaihi wasallam, cili ka sundu botën, cili ka sundu gjinët, njerëzit, kafshët, shpenzët, shtazët, erën. Kur i ka pasë për nga meni, alësan po vunë, po maltretohet, po hikë, s'ka mje, s'ka po ta sundim për nga meni, alësiram. Për nga meni, sallallahu alësan, busqeshi edhe tha. Tha, unë shpresoj që Allahu azza wa jall të mjerë diçka më të mirë se Sulejmani alaihi salam. Dhe tha, çdo pejgamber që ka ardhë e ka pas një duat pranume. Ose thot e ka bo në dunjo për të mirat e dunjos, sigur se që është rasti Sulejmanit alaihi salam, ose ka bo dua kundra popullit vet. Sigur se që është rasti i Nuhit alaihi salam. Rabbi inni da'uti qaumi leila wa nahara. O Zot, natë e ditë thira popullin tim. 950 vjetë edhe në fund mo së nduron. Shka thot? O Allah thot, mos e le asni kafir në to. Shka të rejke? Dhe Allahu Azza wa Jalla ja pranon duan. Nësa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, shka ka bo? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, unë e kam rrujë thot duan, shefaaten li ummeti, për me ndërmjetësu për ummetin tim. Ka menu ma lartë, sallallahu alaihi wasallam. Kur i vin pejgamberit alaihi salam në Taif meleku Jibrili alaihi salam edhe i thot: O Muhammed, Allahu azza wa jall e ka thu thot ko melekën e kodrave, pasi që e përgjakën, e gurzuën, e përzuën për Taifit. Thot vetëm urdhno, vetëm bën një dy dua. Allahu e ka dërguar melekun e kodrave që me të ditë kodrat i shkatërën edhe banorët e Mekës, edhe banorët e Taifit. Muhammed e Lesam që ka thonë, të ka bërë dua, që mi shkatëru, ka thonë, Allahumë e këfili kaumi, fe inë e umla e lëmun, o Allah fale popullin tem, sepse ata nuk e din. Emma anva u shëfa, se përket, lojet e shëfatit. Janë, katër lloje të shefatit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lloji i parë është ash-shafa'atu al-udhma. Shefati madhështor që do ta ketë vetëm se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, asnjë pejgamber nuk e ka këtë shefat. Këtë ndërmjetësim. Në hadithin që e transmeton Ebu Hureyra, hadithi është i vërtet në Sahihain Buhari dhe Muslim thotë: një dit ishin duke ndejt me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe ja prun një cop mishi dhe filloi të haj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe tha: Ana sayyidu waladi Adam yawm al-qiyama. Un jam zotriu i bijve të Ademit në ditën e gjykimit. Thot a dini thot pse? Pastaj pejgamberi alaihi wasallam shpjegoi dhe tha: Kur Allahu azza wa jall kam i të bu të parët dhe të fundit në një vend, në dersën e kalum që të regum se në atë vend ku do tjetë dili një plon për mi krije, ku kanë me u lodhë njerëzit 50.000 vjetë kanë me qëndru. Thotë kur Allahu kam i të bu ati kanë me qëndru 50.000 vjetë, kanë me prit logarin dhe kanë me fillu me bisedu njoni me tjetrin. Edhe me thonë, a nuk e shifni se në qëfar halë jemi? A nuk e shifni se në qëfar gjendje kemi mri? A e shifni se sa zore kemi dilin për mi krije djezat në vlojnë? Frimarja u ka vështirësu? A ka mundësi dikush për neve shkoje të Ademi a.s. Që Ademi a.s. në dërmjeson të këzoti që të në largohet kjo vështirësi? Shkojnë të Ademi a.s. edhe i thonë: O Adem, ti e
babai i njerëzimit. Allahu Azza wa Jall krijoi me dorën e vet. Me lajket ran sejde për ti, Adem. A ka mundësi, thot, shkojsh te Zoti që të ndërmjetësojsh? A nuk e sheh se çfarë halli kemi mri? A nuk e sheh, thot, se sa vështirë kemi? Çojnë te Ademi alayhis salam. Ademi alayhis salam thot: "Inna Rabbi ghadiba al-yawm ghadaban lam yaghdab mithluhu qablahu wa lan yaghdab mithluhu ba'dahu." Allahu sot është i hidhrum. Allahu Azza wa Jall sot u ka hidhrum. Dhe asnjëherë nuk ka qenë i hidhrum, sigur se që është sot i hidhrum. Prej mëkateve të bijve të Ademit që i kanë bërë. Prej kufrit edhe shirkën që i kanë bërë. Thot, unë isha i urdhënuar që mos më hang atë pemën. Dhe unë shkova e hangra atë pemën e kundërshtova Allahun. Unë kom halin, dertin e mëkatit tim që e kam vëpru. Nefsi, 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 nefsi. Në atë dit, se cili kam e thonë nefsi, nefsi. Edhe me lajket kam e thonë nefsi, nefsi. Vetëm se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem kam e thonë ummeti, ummeti. Thot, shkoni, thot, shkoni, thot, të Nuhi a.s. Ndoshta aj ka me ndërmjetësu. Dhe shkoni të Nuhi a.s. Edhe i thonë, o Nuh, ti Allahu Azza wa Jell të ka zgjedhë thi rësul, i parë. Dhe të ka quajtë abdën shëkura, robë falemenderues. Lutë Allahun, ndërmjetësot e ka Allahu Azza wa Jall. A nuk e shesën qëfar halë dhe qëfar gjendje jemi? Nuhi a.s. e thot të njëtën fjallë që ka thonë Ademi: "Inne Rabbi ghadib el jam ghadaban lem jagdab mithlehu kablehu walen jagdab mithlehu ba'dahu." Allahu është i dhrum sot. Asë njerë nuk ka qenë i dhrum sigur se që është sot i dhrum. Dhe asë që do të hidrohët dë një ditë si unë se që është në këtë ditë. Thotë Nuhi a.s. unë thotë e pata një dua, e shvizova në dunjo kundra popullit tim. Unë thotë nuk kam mundësi me dërmjësu. Nefsi, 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 nefsi. Ah, thotë shpirti im, ah, halli im, dirti im, shko thotë të Ibrahimi a.s. do shtë në dërmjësonë. Dhe shkojnë të Ibrahimi a.s. Kër shkojnë të Ibrahimi a.s. i thonë: "Ti e i dërguar i Allahot, o Ibrahim. Allahu Azza wa Jall ka zgjedhë Khalil. Ti e dost i Allahot. I e i dashur i Allahot. Lutë Allahun Azza wa Jall dhe ndërmjetëso për neve se në halt, në madhë, në vëshirësi." Ibrahimi a.s. thot, i përmend tre, që si ka thonë, tre të vërteta si ka thonë. Në më thonë, ka gënjë tre, mi për kjo nuk konsiderohet gënjështër, edhe i ka të regu ata. E para është kërë ka qenë i smur, kërë ka qenë, kërë ka në thirë për me banë kështu, me festu një qëfar dite kanë pasë për me adhuru ato idhuj. Ibrahim e nësëm s'ka shku, ka thonë, i një sekim, unë jam i smut. Rastin e ditë, kërë i kanë thi idhujt, i ka thi Ibrahim e sam idhët, kërë i kam pitë, kështë i ka bo, kështë e bojnë i ketë, Ibrahim e se ka thonë, a i madhi i ka bo. Ka pas, për arsujem, ju ka du se argument se ata asë vetës e në mbrojnë, e asë nuk e thejnë tjetërin. Edhe rësti i tretë, kërë ka qenë me grunë e vetë, një firan ka dëshë me amor, gruen ka thonë, kjo është motra eme. Ka pas, për qëllim motra në Islam. Ibrahim e sam i përmend këto tre, dhe njështë, thot, unë thot, e kam halin tem, unë i kam mëkatët e mija. Thot, shkoni, thot, tek Musa a.s. Dhe shkoni të Musa a.s. Edhe i thonë, o Musa, Allahu të ka zjedhë për nga merë dhe të ka folë me fjalë. Ve kellem Allahu Musa të klima. Allahu i foli Musa a.s. me fjalë.
lutë Allahun, ndërmjeso për neve, se ne jemi në një hal të madhë. Musa a.s. thot, unë thot, e mbyta një njëri thot, që nuk më ka urdhnu Allah i me mbyta thot, pa dashje. Unë e kam halin tem, unë e kam dertin e mëkatit tim, edhe pse Allahu ka më na i falë mëkatët në atë ditë, bodhaki, mi për ti kime posë dertë se Allah s'ka ardhë logaria, Allah s'ka ardhë, s'ka në ardhë libri, ka ona e djaftë, Allah se ka përsi urnë e siratit, nuk e di, e ki halën e mëkatëve të kujtohën, në adit kitë mëkatë ka me të kujtu. Edhe Musa a.s. e kujtohën mëkatët e vetë që e ka bo, edhe se Allah azza wa jalla e ka falë. Thotë shkone të Isa a.s. Kanë me shku njerëzit të Isa a.s. dhe kanë mi thonë, gjithashtu Isa a.s. thotë, e ladhërën Isën a.s. edhe i thotë Allahu është i idhërum sot, asë një dit nuk ka qenë i idhërum, sigur se që është i idhërum sot. Shkronë të këtë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, sepse aj do të ndërmjetëson. Dhe kur shkronë të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, thotë i dërguar i Allahut, fa e kum, dhe unë, pas e kanë me ladhëru pejgamberi a.s. dhe thonë, ti e khatëm e në bijin, ti e vula e pejgamberve, Allahu ti t'ka zgjedh, ti ka falë të gjitha mëkatët. Ndërmjeso për neve, o pejgamberi Allahut. A nuk e sheh se çfarë halli jemi, çfarë gjendje të keqe jemi? Muhamedi alayhissalam ka muçu në kom. Thot fa ekum. Dhe do të shkoj te arshi Allahut. Dhe kam i ra sejdë Allahut azza wa jall. Një sejdë që askush nuk i ka ra. Për para ashtu, Allahu të të më mundësoj që unë të falemendroj Allahu një falemendrim, të të falemendroj shumë Allahu në Azze vë Gjell, dhe pasaj Allahu Azze vë Gjell kam i thonë, ja Muhammed, o Muhammed, ërfa rasek, ngrite kokën, wesel, kërko, fe tota, kërko se kam e të dhonë, qka të kërkosh, kam e të dhunë, o Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Weshfa, të shefa, bon shefa, ndërmjetëso, se ndërmjetësimi ytë, kam u pranu, o Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Për nga mejda, sëmë që kam e thonë? Tërherë kam e thonë, ja Rab, ummeti, ummeti, o Zotë, umetin tem, umetin tem, o Zot, shpëtoje, trer, ja Rab, umeti, umeti, ja Rab, umeti, umeti, halin, dertin ton, pejgamberi alayhissalam ka vdek me halin ton, ka ndru jet me dertin ton, sa kemi në halin ton, sa kemi në halin ton, sa e bojmë dert në halin ton, a e ka halin ton, dertin ton, sa ka falë namaz natës, e ka mbush sejtën plot e për plot me lot, a i shë radi Allah, ka dhe jara se ka thonë, më shiroj vetë vetë, se Allah ti ka falë më katët, mirë po a e ka pas halin e umetit, për neve ka mërzit, sallallahu aleyhi ve sellem, dhe për neve ka më mërzit, në atë dit ka me thonë, ja Rab, umeti, umeti, o Zot, shpëtoje umetin tem, falë më katët, umetit tem, sa qëmë salavatit për nga mbeni sallallahu aleyhi ve sellem, sa e ndjekim rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sa e duam pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sa e mbrojmë fenë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Allahu azza wa jall do t'i thot, o Muhammed, merri ata nga umeti jot, të cilët kanë merituar me hinë xhennet pa llogari. Shtini ka dera e djathtë e gjennetit. Dhe ata
do të hinë edhe të këdyrë së tjera të gjennetit. Pasta për nga mele Aleslam tha, pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im. Ndërmet dy dyrëve të gjennetit, gjërësia ndërmet dy dyrëve të gjennetit është, është sa është gjërësia prej në Mekke dhejnë në Hexhër dhe prej në Mekke dhejnë në Basra, pra forësisht 1200 kilometra. Do të kene vetëm dyrët e gjennetit. Në transmitimin tjetër, Allahu Azza wa Jall kam i thonë Muhammed Aleyhissalam, o Muhammed, shko dhe të regojo ative se unë kam e ardhë për me fillu logaria. Dhe atëherë vjen Allahu Azza wa Jall dhe fillon logaria. Loj i dit ishe fatë dhe zër është, kur njerëzit kanë me u të bu para gjennetit dhe me lajket për gjest i gjennetit quhet edhe duan, nuk ja qel derën as njënit pa ardhë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Thot për Muhammedi aleyhi sallam, në hadithin që e transmiton Imam Muslimi, do të vithot të dera e gjennetit, kam i mshu derës dhe do të kërkoj leje që me hinë gjennet, do të thot khazini, roja e gjennet, kush e ti? Do të thëmë, unë jam Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Do të thot, hajtë burëm, do të hape derën, e kam i thonë, Allah më ka urdhnu që asë njënët mësë mi aqel derën e gjennetit, vetëm se ti. Ne jemi umeti i fundi që kemi ardhë, të partë këna me i mësë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. O Allah, ne mundëso që të jemi prej të parëve që kemi hinë gjennet. Allahu Azza wa Jalla thënë në Kur'an, a'udhu billahi minash rajim. وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Ata të cilët i kanë pas frikë Allahut Azza wa Jall, që i kanë pas frikë Allahut Azza wa Jall, që janë rrujt për haram dhe katëve, kanë praktiku urnat e Allahut, kanë me hinë gjennet grupe, hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha, kur kanë me ardhë të dera e gjennetit, kanë me ja qelë derën e gjennetit. Qa qala lahum khazanatuha salam, kanë me thonë me lajket roja e gjennetit, ka thonë salamun alejkum tibtum fadkhuluha khalidin, do t'ju thon hajde hini, salamu alejkum, paqe dhe mëshira Allahu qof bi ju, paqe për ju, hini në xhenet dhe këtu keni me qenë për gjithmonë. Muhammedi alesam ka më ndërmesu tek dera e xhenetit. Lloji i tretë i shefatit është shëfati për nga mejtë a.s. për mingjën e vetë Ebu Talibin, i cili ka ndihmu për nga mejtë a.s. ka ardhë Abasi radiallahu anu e ka thonë, ja Resulallah, a kimi ndihmu ti mingjës tanë Ebu Talibit? Thot po, thot aj në zjarëm do të ketë nalët të zjarëmit, vetëm nalët, vetëm komët kam i pasë në zjarëm, do t'i digjen kombët dhe truni kam i vlu. Sigur, mos kishen të rëmjëtësimi im, aj do t'ishte fiderkil esfelim në nartët, aj do t'ishte në shtreset më të ullët të zjarëve të gjëhenemit. Jo, për shkak të rëmjëtësimi tim, aj e ka dënimin më të letë. Minja i pejgamberit alayhisalam, ka vdekë në kufur, nuk ka mundësi me nëzjerë për zjarëmit të gjëhenemit. Loj 4 është dëzër shëfati për nga mirët a.s. për ata besimtar të cilët e kanë meritu hyrjen në zjarën me veprat e tyre, kanë po edhe të mira për mirë, për ma shumë kanë pasë këqia që nuk ju kanë falë më katët, asë në dunjas kanë kërku falë sa duhet, asë vorës i ka pasru,
As kur të kanë dalë para Allahut, 50.000 vjet kanë qëndru, edhe në gjehenem e kanë meritu me hi, si janë pastru, pastrohën me gjehenem. Muhammedi a.s. ka me ndërmjetësu, dhe ka me thonë, o Zotë, ndjere umetin tim, ata të cilët kanë në zemrat e tyre iman, sa grinca e atomit. Dhe kanë me nxjerr dhe kanë me ndal, kanë me dal. Kjo është dëmësimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për ndërmjetësuesi vëllezër tjetër janë edhe Kur'ani. Kanë ndërmjetësuar vëllezër Kur'ani. Allah pejgamberi sa thot "Iqra'ul Qur'an." Lezoni Kur'anin. Fa innehu yati yawm al-qiyamati shafia li ashabi lezon al-Qur'ani se al-Qur'ani kam ndërmjetësu për atë që ka lezu. Ata që lezon Kur'anin ata bëjnë tregti me Allahun Azza wa Jall. Allahu thot në Kur'an innal ladhina yatluna kitaballahi ata thlet e recitojnë librin e Allahut. Wa aqamu s-salata wa anfaqu mimma razaqnahum. E falin namazin dhe e japin për pasurinë që i kemi dhënë. Sirran wa alaniyatan yarjun. Ata japin për pasurisë fshehurazi edhe haptazi dhe shpresojnë. Çka shpresojnë? Yarjun tijaratan lan tabur. Shpresojnë një tregti me Allahun që kur një herë nuk kanë me humb këtë tregti. Kush janë këta? Këta të cilët e recitojnë Kur'anin, e mësojnë Kur'anin për mendësh, e praktikojnë fjallën e Allahut, bëjnë tregti me Allahun, nuk e humbin kohën me Kur'an. Sepse ti kur lexon Kur'an, bën tregti me Allahun Azza wa Jall. Yarjuna tijaratan lan tabur. Shpreson një tregti që kur një herë nuk kanë me dështu në këtë tregti. Kanë ngel vëzër edhe disa ndërmjetësues dhe si ta fitojmë shefatin e lëmë inshallah për javën e ardhshme. Lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu në i hapë zemra tona. E lusim Allahun Azza wa Jall të në jepë kuptim në këtë din. E lusim Allahun Azza wa Jall të i udhëzon të rrit edhe të rejat e muslimanve. E lusim Allahun Azza wa Jall që të fitojnë shefatin e pejgamberit dhe të hinë në gjennet bigajri hisabin ola iqab, të hinë gjennet pa logari dhe pa dënim me pejgamber lërë me shahidat, me njëzë të mirë, wa akhru da'wana, en ilhamdulillahi, rabbil alamin. Wa la ta'jal bil Qur'an min qabli an yuqda ilayka wahyuh, wa qur rabbi zidni ilma.